Mirëmbrëma të nderuar shikues, do të diskutojmë sot për sa i përket rritjes së çmimit të biletës urbanit në kryeqytet. Ka hyrë sot në fuqi rritja e çmimit nga 30 lek në 40 lek. Ka pasur në fakt një protest sot përpara bashkisë nga studentët, por si është pritur sot rritja e çmimit të biletës? Për diskutuar kam të ftuar dy anëtar të Këshillit Bashkiak, dy zonja të nderuara të Këshillit Bashkiak të Tiranës, zonjën Klotida Bushka, mirëmbrëma dhe faleminderit, antare Këshillit Bashkiak e Partisë Socialiste, Reila Bozdo, antare Këshillit Bashkiak e Partisë Demokratike, mirëmbrëma dhe faleminderit. Gjithashtu zotin Ervin Shijaku nga Shoqata e Transportit Urban, mirëmbrëma dhe faleminderit, dhe zotin Zirkon Disha nga Shoqëria Civile, mirëmbrëma dhe faleminderit. Gjithsesi në Leduol do të keni mundësi të ndiqni edhe pamjet nga dita e sotme, ndërsa kemi këtu një karrocë e cila është bërë nga Shoqëria Civile dhe është sjellë nga Zhirkoni, ku tregohet një Jaguar, transporti duhet të jetë 20 lek. Për ta nisur me ju Zhirkon, si u shkoi mendja për ta bërë edhe 20 lek? Po kemi një problem këtu që duket qartë. Janë taksat e qytetarëve, të cilët shkojnë për karburantin. Mos harrojmë se kemi 100 lek për çdo litër karburant që janë taksa dhe akciza. Dhe këto para, siç duket, do të shkojnë për të paguar Jaguarët dhe naftën e tyre, duke ditur që ata janë një cilindrat e jashtëzakonshme dhe të normales. Dhe kështu që ne paguajmë taksa që qeveria të blejë Jaguar siç duket dhe jo taksa që të marrim shërbime më të mira. Kjo është ideja. Ideja është që dakord, shërbimi duhet përmirësuar, por jo në kurrizje të qytetarëve, jo duke rritur çmimin e biletës, por duke hequr akcizën e naftës, duke hequr disa taksa për t'ua bërë më të mundur edhe kompanive që të operojnë në treg. Zonja Bushka, pra u rrit çmimi, në fakt votimi u bë, mos gaboj, ditën e fundit të ndryrimit të viteve. U zgjodh pikërisht ajo, por a janë gati shqiptarët me këtë vendim që ju morët në Këshillin Bashkiak që të paguajnë 100 lek më shtrenjtë? Në rast të parë, Leoni caktoi që nuk është bërë një rritje e çmimit të biletës. Për të qenë korrekt me qytetarët dhe me vendimin që ne kemi marrë, duhet të sqaroj për publikun se është bërë një indeksim i çmimit të biletës. Çdo thot indeksim? Ja u shpjegoj. Ajo që në fakt kërkuan operatorët e shoqatave të operatorëve publik për transportin urban të Tiranës, ka qenë një kërkesë për rritjen e çmimit nga 300 në 700 lekë, që ishte një çmim gati 130% më shumë se çmimi aktual i biletës. Në fakt, këta tregtarë nuk është se kërkuan një rritje të çmimit dhe më pas ushtrimin e këtij shërbimi, por tha ne me kushtet që jemi nuk e realizojmë dot këtë shërbim, që do ta lëm, nuk duam fare ta bëjmë, ta marr bashkia, ta bëj dikush tjetër, ne nuk mundemi dot me këtë çmim. Negociatat, ju keni jeni media, këta të nderuar zotrinë që janë panele kanë ndjekur nga mediat përkatëse gjithë debatin, ka filluar shumë më parë se ditën e Këshillit Bashkiak, gjithë diskutimet dhe gjithë negociata. E vetmja gjë e cila u cek dhe u duke arsyshme ishte se në kushtet kur në Shqipëri kishin kaluar 8 vjet nga vendosja e këtij çmimi, kur çdo gjë tjetër ishte indeksuar dhe kur është rregull ekonomik dhe financiar indeksimi madhrave dhe shërbimeve, kur çmimi i biletës nuk ishte indeksuar, e vetmja gjë që mund pranohej ishte indeksimi i kësaj bilete, me shpresë që gjatë negociatave do të pranohej nga shoqata e operatorëve për të vazhduar këtë shërbim për qytetin e Tiranës në datën 1 janar të vitit që vinte, pra të vitit 2016. Nuk është e vërtet që u bë shpejt, u bë në natën e fundit. Është një çështje e cila ka kaq vite, ka më shumë se 6 vjet që diskutohet, ka raporte të institucioneve prestigjioze siç është Berzhi dhe organizata për ndërkombëtare për zhvillim e qeverisë japoneze, cilët e kanë nxjerr kosto reale të trafikut shumë se sa 300 lekë aktual që është, e kanë nxjerr 510 lek të vjetra. Ndërkohë që asnjëherë nuk i është gjetur zgjidhje, edhe administrata e kaluar e bashkisë gjithmonë ka marrë parasysh këtë problem, duke thënë që po kene të drejtë, por asnjëherë s'ka pasur zgjidhje. Mungesa e kësaj zgjidhje ka bërë që kushtet e ofrimit të këtij shërbimi në Bashkinë e Tiranës të jenë skandaloze. Skandaloze në kuptimin e cilësisë autobusëve, në frekuencat e tyre, në pastërtinë, në shërbimin që ofrohet qytetarëve dhe në një informalitet te skajshëm sa i takon shitjes së biletave. Kjo kohë duhet të përfundojë. Pra e vetmja zgjidhje që ta rikthejmë situatën atje ku ne e kemi si standard, atë që dhe u kemi premtuar qytetarëve, është pikërisht të ushtrojmë atë detyrë që ka bashkia, të ushtrojë presion dhe të monitorojë zbatimin e kontratave me operatorët publik. Indeksimi i çështjes biletës është një çështje sa e drejtë, aq edhe reale. Okej, Reila. Për mendimin tim, ne çuam në gjykat për shfuqizim sot apo? Po, ne çuam sot në gjykat, ndërkohë që betejë jon ka qenë çatë ditë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Ka qenë data 30 mesi natës, kur ka ndodhur gjithë ngjarja, ne nuk mund ta izolojmë ngjarjen nga rrethana në të cilat ajo ndodh, sepse kështu ajo merr kuptim.
Pra kemi dy probleme. I pari është rritja e çmimit të biletës dhe unë mendoj që nuk ka nevojë të zgjatemi me teori të reja sepse ne e dim se çfarë do të thotë çmim dhe e dim se çfarë do të thotë rritje. Nëse përdorim termin indeksim, kjo është një lloj fjalësh për të ikur përgjegjësisë, por edhe nëse do duam që të diskutojmë mbi indeksimin, atëherë le të na e tregojnë se si e kanë realizuar matematikisht, sepse të gjitha burimet e ekonomistëve, të cilët kanë bërë për llogaritjen, arrin në konkluzionin që nëse rritja është 33%, indeksimi me normën e inflacionit shkon deri në 17%. Pra, e para është mos i fshimi të vërtetës. Kjo është një rritje dhe është një rritje mjaftueshëm e lartë për çmimin e biletës dhe për koston totale të transportit publik. Cili është modaliteti dhe si ka ndodhur kjo rritje, që është problemi tjetër. Ka ndodhur në mes të natës dhe ka ndodhur duke e klasifikuar procesin si emergjent. Emergjencë nuk ka patur. Problemi që kemi sot nuk është vetëm rritja apo kosto e transportit, por është modeli që na ofron kryetari i bashkisë në vendimarrje. Pra modeli i vendimarrjes në mesin e natës. Me çfarë përballen sot qytetarët? Përballen me dy element tepër problematik. E para është rritja e kostos së transportit në transportin publik, e dyta është rritja e kostos së transportit me makinën private, sepse kemi edhe problemin tjetër të çmimit të naftës. Pra në total, të gjithëve ne, të gjithë votuesve, të gjithë banorve janë rritur kostot e transportit. Të fshihemi pas fjalës indeksim, kjo është thjesht një lojë. Që sot nga xhepi i qytetarëve merret 33% deri 35% më shumë $5 milionë në vit. Para 5.5 deri në $6 milionë në vit. Pra ato qindarka të vogla nga xhepi i secilit bëjnë në total një përfitim për kompanitë e transportit publik që është deri në $6 milionë. Shiaku. Atëherë në radhë parë do të dalë për jashtë sakronizë politike midis dyre dy zonja ndërruara. Ne jemi operator privat që i ofrojmë shërbimin publik të licencuar nga Bashkia e Tiranës, nga kryetarët e bashkive të Majtë dhe të Djatha, ato dy krahët, që të ofrojmë një shërbim, dhe ne kemi një kosto, do të kemi edhe një të ardhur, më se 8 vjet punojmë nën kosto, me humbje, vetë të dhënat e përcaktuara, jo vetëm nga Bezhi dhe nga qeveria japoneze, po kemi edhe institutin e transportit publik, që është në varësi të Ministrisë të Transportit, që të kanë të njëjta shifra. Për sa kohë që ne nuk kanë një mundësi që shërbimi të ofrohet këto vlera, atëherë ne nuk mund të vazhdojmë shërbimin. Sot ju po diskutoni pjesën 40 lekë, ku ne nuk kemi dakord me pjesën 40 lekë. Është e pamundur. Ju doni 70 lekë. Është e pamundur që të keni shërbim urban. Atëherë do të ndryshojmë rregullat e lojës. Qëse do të qëndrojmë në shërbim 40 lekë, do të ulet kërkesat nga ana e bashkisë. Nuk mund të kemi kërkesa të reja për mjetet të reja, për rinovimin e flotës, për uljen e frekuencës, për implementimin e biletës elektronike nga një ran, dhe nga ana tjetër kemi shërbim 40 lekë. Është e pamundur, nuk mund të realizohet. Nuk realizohet. Është e pamundur. Po, Zirkon, diçka se kemi diskutuar edhe para 2 vjetësh po të njëjtën temë. Dhe sërish vazhdoni ju si kompani të thoni që ne kemi punuar 8 vjet me humbje. Unë duhet të them dy gjëra që në qoftë se ju punoni qoftë 2 vjet me humbje, vitin e 3 shpallni falimentin sepse kështu është ligji. Dhe kjo që thoni ju, kemi punuar 8 vjet me humbje, është një e pabesueshme, dy është antiligjore. Pra ju keni punuar me fitim dhe vazhdoni të punoni me fitim. Ju keni gjetur momentin dhe keni gjetur edhe këshillin bashkiak, i cili e ka kaluar këtë vendim që rëndon taksat e qytetarëve. Ju bravo u qoftë, por ju nuk duhet të ushtroni presionin të ngritjes së çmimit të biletës, por të ulni kostot. Dhe kostot ju i ulni vetëm në qoftë se ju ulni çmimin e naftës. Prapë nga bisedat që kemi vetë, unë po them mënyrën se si duhet operuar dhe si kjo ju shërben qytetarëve. Në debatet e tjera, sërish që është bërë për të njëjtën temë, thuhet që 60% e kostos është karburanti. Në qoftë se 60% e kostos është karburanti, edhe 50% e kostos është akciza dhe taksat që vendosin mbi karburantin, atëherë problemi është shumë i zgjidhur. Heqim akcizën. Ne kemi letrat e ish ministrit të financave zotit Bode, ku thuhet se nuk ka mundësi. Në qoftë se kalojmë në kohë, mund të kalojmë edhe në vitet 90 dhe marrim karrocat me guzhineta dhe udhtojmë për qejf. Ju sjellim shkresën e zotit Cani, ku thuhet qartë, nuk ka mundësi. Në qoftë se nuk ka zgjidhje, kjo ju nuk mund ta shkarkoni këtë problem. Ju tërhiqni nga tregu, shumë e thjeshtë zotëri. Jeni pesë operator.
Jeni pesë operatorë, jemi shumë të qartë. Dorëzojmë linjat. Pesa ka qenë dorëzojmë. Dorëzojeni. Po patjetër do vit i marrë kush do të marrë. Po çon si kam se kush do i marrë, pse kaq shumë yllin se qytetarëve, jo se kush do i marrë linjat. Dorëzojni linjat. Dorëzojni mos po operojnë jashtë kompanive tuaja. Mos ta bëjmë debat. Jo, një sekond. Jo se kemi kështu me argument. Po zoom. Jan kompani të tjera. Kompani të tjera të cilët nuk bëjnë pjesë në këtë grupimin që ju keni shkuar dhe keni ushtruar presion te bashkia. Po janë edhe kompanitë të tjera që operojnë në treg, kanë operuar me 30 lek biletën, me autobuse shumë të vegjel, dhe në terren shumë të vështirë, dhe prap janë fitimprurëse. Dhe janë shtuar vazhdimisht në treg. Ndërkohë, si nuk ka mundësi. Po nuk ka mundësi, mëse ajo do të kanë hyrë në treg ata. Qyteti studenti nuk ka pas linjë. Ai ka hyrë në treg. Mirë, zonja Bushka, po. Zoti Disha. Problemet e qytetarëve ju shqetësojnë, ju si shoqëri civile, ju përgëzoj për lëvizjet e juaja. Unë vi vetë nga shoqëria civile dhe e di sa e rëndësishme është reagimi qytetar. Po pra. Në këto kushte, edhe unë jam jo vetëm antare e Qytetit Bashkiak, jam njëri që e përshëndes çdo lëvizje shoqërisë civile, po jam edhe vetë nën, vajzë, nuse e njerëzve që e përdorin autobusin për ditë dhe që e kuptojnë shumë mirë se si është situata. Çfarë dua të them? Mos ta kthejmë këtë në një debat midis njëri tjetrit për të bëjmë qartë për publikun kush ishin ato arsye pse u arrit këtu. Është e vërtetë që në mbrëmjen e vonë të një mbledhje maraton të Këshillit, kjo çështje doli si një çështje emergjence. Që do të thotë, ishin në mes të negociatave, administrata e bashkisë me shoqatën e operatorëve të shërbimit publik. U deklarua para se të ishte çështja e rendit ditës nga kryetari gjatë asaj mbledhje që ishin në një proces negociatash dhe që çështja nuk po shkonte shumë mirë dhe rrezikohej që shërbimi i qytetit, për arsye se operatorët urban nuk e merrnin më fare përsipër këtë gjë, të ngelej bosh. Pra të mos kishim fare transport. Kjo që thoni ju është lëre qytetin pa transport. Jo, të lutem mos më ndërprit se unë s'të ndërprej. 2 vjet më përpara. Tash çfarë ndodh? Jo, dua ta mbaroj unë logjikën. 3 ditë grev. Tash. Çfarë ndodh? Shërbimin. Ndodhi që Këshilli Bashkiak nuk u mbledh. Në atë mbledhje. Për ta anulluar. Tani, okay, unë mendoj që ne jemi aq të edukuar dhe qytetarë që të mos e ndërpresim njëri tjetrin. Tani më lër të them unë mendimin tim. Tash çfarë ndodhi? Po do t'i përdorim për aq kohë sa si zbatoni. Atëherë, si zbaton? Ndodhi që mbas negociatave, kur çështja e indeksimit të çmimit u pranua nga shoqata e operatorëve dhe ishte një zgjidhje, pra dhe ishte një çështje emergjence sepse është në kompetencën e Këshillit Bashkiak vendosja e këtyre tarifave, u shtua në rendin e ditës. U ngritën komisionet, u diskutua relacioni për katës. Në atë relacion, të cilin përfaqësues dhe opozitës nuk e morën, sepse nuk refuzuan pra që të ishin pjesë e komisioneve për diskutim, por natyrisht nuk do jemi pjesë e diskutimit në komision, por çfarë një çështje që s'është emergjente, klasifikohet si emergjente dhe ju vendonit na bëni ne për ju s'është emergjente. Për ne që kishim para faktit për ta lënë Tiranën pa transport publik në datën 1 janar, ishte një çështje shumë emergjente dhe nuk ishte një çështje e tij. Subjektivitet emergjence, zonja Bushka. Tirana me datë 1 janar ishte pa transport? Sigurisht, sepse shoqërit un kam qenë në një studio tjetër televizive sot dhe më është konfirmuar po nga përfaqësues të tjerë të operatorëve urban që ora ne nuk e duam fare ta bëjmë të shërbim më në këto kushte. Merreni dhe bëjeni vet, ne nuk mundemi do ta pra donin të humnin edhe ato që kishin fituar. Po nuk kishte një zgjidhje tjetër për shkakun pse duhet të rritej bileta. Zgjidhja tjetër që propozon, zgjidhja tjetër që propozoi edhe Zyrkoni që ka qenë edhe më përpara, ka qenë të vendoset përjashtimi i akcizës së naftës për këto shërbime. Edhe nga ministri Bode, edhe nga ministri sotëm i financave, kjo gjë është e pamundur sepse ka qenë shkak për abuzim, ka ndodhur një herë përjashtimi nga akciza e naftës tanieve peshkatarëve dhe ka pas abuzime të tejskajshme plus që mundësitë ekonomike s'kan qenë tilla. Për ta mbaruar pak logjikën time se është e rëndësishme ta kuptojnë qytetarët. Atëherë, në ato komisione, të cilat u fut me emergjencë çështja e rendit ditës për biletën e autobusit, kishim një relacion. Ky relacion shpjegonte qartë si të dhënat nga studimet e Bergjit dhe të qeverisë japoneze, ashtu edhe analizat përkatëse të freskta që kishte bërë Bashkia e Tiranës. Ishte një problem, ja u thash, prej më shumë se 6 vitesh dhe asnjëherë nuk ishte zgjidhje. Kush është qëllimi kryesor i administratës aktuale të bashkisë? Është që shërbimi i transportit publik të përmirësohet ndjeshëm, të ndihet nga qytetarët. Të kërkosh llogari në kushte jo reale, pra ti je jo me këmbë në tokë në kërkesat që vë, është si të mos e kesh zgjidhur problemin. Tani, o do të zgjidhim problemin, do përmirësojmë shërbimin,
o do ta lëmë siç ishte në mënyrë që të mos kemi këtë reagim qytetar sot. Po, me lekët tona, ha? Eksaktësisht, pra zgjidhja e problemit do të bëhet indeksimi duke i paguar qytetarit. Nuk është rritje çmimi, po e u shpjegoj edhe një herë. Indeksimi çdo vit është indeksuar çdo mall dhe çdo shërbim që në 2008-ën çmimi i biletës autobusit nuk është indeksuar. Kjo është çështje ekonomiste, siç kemi diskutuar me ekonomistët, kemi diskutuar dhe ne. Ne kemi qartësuar këtë. Ju e keq përdorni fjalën indeksim, sepse nëse ti bën kalkulimet, indeksimi del 17% dhe jo 33% ai sa ju ka dalë juve vlera biletës. Në bazë pra, duhet të jetë 35 lekë dhe atyre llogaritjeve që kanë bërë ekspertët, ky ka qenë indeksimi nga 2008 deri më sot. Tani, çështja është këtu. Sepse çështja e rritjes së çmimit të biletës ekspozoi edhe një problem tjetër, që është mënyra se si funksionon Këshilli Bashkiak dhe cili është mentaliteti në Këshillin Bashkiak, që është themun edhe më dramatike se sa problemi i vërtet që ne kemi. Ne këtu sot kemi zonjën Bushka, e cila është e votuar nga qytetarët që të mbrojë qytetarët. Në qoftë se ne duam që të mbrojmë bashkinë dhe vendimarrjen e bashkisë, vinë zotërit e bashkisë dhe të flasin në emër të bashkisë. Pra, zhgënjimi më i madh i qytetarëve dhe ne kemi marrë presion të vazhdueshëm në Facebook dhe në të gjithë elementët tonë të komunikimit, është si është e mundur që ka përfunduar Këshilli Bashkiak me individ që presim, ne presim si qytetarët na mbrojnë dhe ata nuk na mbrojnë. Dhe pra bijem tek i njëjti gabim, ku ne bashkohemi me kryetarin sepse ky çeka kryetari i partisë tonë. Jo, kanë ndarë ndoshta dje është e parancishme sepse nëse dje ka qenë gabim, nuk ka nevojë që ne të vazhdojmë me gabimin. Pra, e para që kanë votuar për një vendim të mbaj përgjegjësinë time, të mbroj bashkinë e Tiranës. Tani do t'i mbrojmë apo jo? Nuk jemi ne ata që japim zgjidhje që t'i paguajnë qytetarët. Pra edhe ju thatë, do jepni juve zgjidhje me lekët tona, këtë po bëjmë ne. Këtë bëri Këshilli Bashkiak. Mori problemin nga zotëria dhe biznesi nuk ka faj, është një diskutim tjetër, pra biznesi sjell një problem bashki, bashkia sjell në Këshillin Bashkiak, çfarë bëjnë këshilltarët bashkiak? Thonë le t'i paguaj qytetari. Po kjo nuk ka sens. Nuk mund postohet kështu. Dhe nuk mund të jenë këshilltarët bashkiak mbrojtës të gabimeve të kryetarit bashkisë. Në politikë kjo duhet theksuar. Çfarë duhet të them? Unë jam vërtet e zgjedhur nga qytetarët dhe pikërisht për të mbrojtur interesat e tyre atje. Ne gjithë së bashku jemi ata që marrim propozimet nga skuadra ekzekutive e bashkisë, gjykojmë, shqyrtojmë dhe vendosim. Ata qytetarë të cilët kanë kontaktuar zonjën Reila apo dhe këshilltarë të tjerë, na kanë kontaktuar dhe ne. Në shumicën e takimeve publike të kryera për çështje të ndryshme të bashkisë, prioriteti kryesor i këtyre qytetarëve drejtuar kryesisht mua, se kam dhe cilësinë e kryetares grupit të këshilltarëve socialist, ka të bëjë me faktin e përmirësimit të shërbimit të transportit. Sot u kam ndjekur shumë lajme, shumë intervista të qytetarëve, sigurisht ka shumë nga ata, të cilët nuk janë dakord me rritjen e çmimit sepse kuptohet ata atyre u rëndon 100 lekë, rëndon dhe familjes time që e përdor, por ka shumë nga ata që thonë, nëse ky veprim ne do të na jap një shërbim më të mirë, atëherë ky ishte një vendim i duhur. Çfarë ka ndodhur dje? Cili është shërbimi më i mirë? Bashkia e Tiranës ka nxjerr një plan me 10 masa. Nuk ka premtim për shërbim. Nuk ka një premtim, ka dalë deri i lëm vjen keq. A është rritur sot çmimi? Kur ti rrit çmimin do më jap shërbimin. Ka dalë një nga sot. Ishte sot shërbim më të mirë s'kishte. Sigurisht që kishte. Sigurisht që kishte. Sigurisht me gjithë pasaktitë e veta. Si ishte? A ishte më i buzëqeshur Fatorino? Ky është shërbim më i mirë. Ka pasur një deklaratë publike nga Bashkia e Tiranës, janë 10 pikat e masave për të siguruar një shërbim më të mirë të transportit publik. Po pikat janë tjetër gjë, un po them shërbim konkret. Sepse çfarë ndodh sot? Shërbimi konkret është ky. Pra. Shërbimin e ofrojnë operatorët privat në bazë të marrëveshjes që kanë me bashkinë. Në bazë të këtyre 10 pikave, që do të thotë fillim dhe mbarim i orareve në kohën e saktë, frekuenca të njëjta në stacione, shpejtësi e njëjtë në lëvizjen e autobusave, pastërti, kondicionim, shërbim i qytetëruar, uniform dhe monitorim i biletës. Po e kuptoj më se çfarë ka të bëjë me 10 masa që Bashkia e Tiranës, jo vetëm i kanë nxjerr, por kanë ngarkuar Agjencinë e Mbrojtjes së Konsumatorit. Ja respekton këto 10 apo jo? Për shembull, transporti jo i respekton këto 10 pika. Në radhë parë të vetë qartë zonës Bozë që përdor autobusin nuk kujtosh ndryshimin. Detyrën frekuentues të linjës urbanave, në mënyrë të kuptoni si ka qenë çmimi urban përpara shumë vitesh, si ka qenë përpara dhe si ka qenë sot. Sot ka qenë shumë më mirë se herët e tjera. Çfarë ndryshoi sot? Ja ta sqejoj unë. Çfarë ndryshoi sot? Po marrim ato presione që zhvillon nga bashkia. Sot me sa diun janë vënë diku 120 me masa ndryshkuese. Sot bashkia ka qenë totalisht në front, në përrrug, nëpër autobuza, në stacione. Ka detyrim
në për stacionin, jo, kjo është reprezalje. Dhe kjo është një gana bashkisë, kjo është reprezalje, dhe nuk e farë të akotë nëzhe. Kjo është reprezalje. Nuk e ka bërë dërin sot. Po se duhet shkonde biljeta 400 lek që ta bënde detyrojnë për një shpërë. Po që shkonde biljeta 400 lek që ta bënde detyrojnë për një shpërë. Po që shkonde biljeta 400 lek që ta bënde detyrojnë për një shpërë. Po që shkonde biljeta 400 lek që paktën deri në ora 4 kur unë isha për të ardhur. Vlerat nuk e di përfundim sepse vlerat janë nga MK-ja të vendosura, po janë gjoba masa administrative të marrë nga bashkia. Kjo është reprezentale do të bëj gjë rastit i bëth tire kryetarit të bashkisë dhe stafit që kjo nuk është një nuk do të bëj një fushat kundër operatorëve. Rritja e çmimit është një detyrim për të bërë indeksimi i saj. Dhe ne nuk jemi dakord të kërkojmë do vazhdojmë të kërkojmë rritjen e çmimit. Kjo të jetë i qartë dhe kryetari i bashkisë dhe këshilli bashkiak. Së dyti, sot po të shikoni frekuencat e autobusave kanë akoma më të ulta, sepse kjo reprezalje, trafiku ka qenë më i lirshëm. Do të thotë për të vënë të gjithë bashkë, nuk e di sot për çuditë të hënë, trafiku ka qenë më i lirshëm se ditët e tjera. Mbase policia rrugore ka punuar më shumë, gazet kanë ndihmuar dhe policia bashkiake, nuk e di çka ndodhi, por trafiku ka qenë më i lirshëm këtë rast se ditët e tjera, që është ditë hëna, që është ditë piku. Në lidhje me këto 10 pika të vënë nga bashkia, nuk është se nuk në respektohen. Po jo nuk ishin ai jeni marrëdhënie kontraktuale. Nuk respektohen të gjitha, sepse jo të gjithë operatorët kanë mundësitë të blejnë uniforma për fatin. Ai keni marrëdhënie kontraktuale me bashkinë. Jo të gjithë uniformat. Apo bashkia po kërkon diçka për të kontratës. E di. Kto nuk është pjesë e kontratës. Nuk është pjesë e kontratës firmosur. As ka kontrata firmosur nga zoti Rama, ku ishte kryetar bashkie, as ka kontrata firmosur nga zoti Basha, ku ishte kryetar bashkie. Kto pika që u caktuan nga bashkia e Tiranës dje, nuk po do të realizohen në kohë të shkurtër, sepse nuk është punësia të realizohen më një herë. Jo të gjithë operatorët kanë mundësi financiare për shkurtim të blerë kostum fatorinos. Jo të gjithë operatorët kanë mundësi financiare të blerë. Mos hyn tek pasaj kur s'ka mundësi. Të lutem, po ti më mundosh sot për nesër. Pika do të jetë pas ditës. Ka dalë dje. Po sot nesër kalon vendimi, sot për nesër kërkojnë edhe që të veshin. Është pa mundur, ne jemi dakord, duhet të rritë shërbimi. Sepse të gjitha kërkesat nuk janë për efekt ndaj qytetarit, janë për efekt ndaj publiku dhe për të hequr të gjithë reagimin. Të sqaroj diçka kronologjike. Që në momentin unë udhëtoj me Urban, kam udhëtuar tani kam marrë biçikletë. Kam udhëtuar me Urban po bëj 15 vjet në Tiranë. Edhe ka të paktën mbi 10 vjet që un merrem me shqetësimin e problemet që kanë transporti urban. Në këto 10 vjet ka ndryshim lutem. Ka ndryshim pjesërisht. Për mirë apo s'ka? Për mirë ka. Ka ndryshim. Jemi të qartë që kemi ndryshim. Tani unë do të sqaroj dy gjëra. Po, vetëm shkurt. Në momentin që operatorët ushtrojnë presion ndaj bashkisë, duke thënë që ne kërkojmë rritjen e çmimit të biletës, përndryshe ne do të ndërpresim komplet shërbimin, çfarë ndodhi? Unë jam ndjekur me shumë vëmendje. Ndodhi që me fillimin e ushtrimit të presionit u hoqën shumë autobus nga linjat. Dhe kjo u bë me qëllim për të irrituar qytetarët për shërbimin e keq, që në momentin që do rritë çmimi, të kemi një justifikim se ne tani kemi përmirësuar shërbimin. Shërbimi përpara presionit ka qenë shumë herë më i mirë se në momentin që kompanitë filluan të ushtrojnë presion ndaj bashkisë Tiranës. Dhe kjo është spekulante. Dhe për këtë bashkia duhet mbante në monitorim për gjatë gjithë kohës se si kanë operuar këta autobus. Problemi është shumë i thjeshtë. Lutem ta mbaroj se është edhe argument i cili shoqëtarët. Nuk mund ta mosim të nxjerr fjalë pa fund. Po ta them unë se kanë monitoruar. Një fakt vetëm. Kanë monitoruar gjithra, por nuk mund të monitoruar dhe ke me mira qytetarë që sot të thonë. Më jep një linjë, më jep një linjë të monitoruar nga ana jote. Do të thjesht do dokumentat live në televizor. Dhe ke një sekond. Ta mbaroj argumentin. Do jep një linjë të monitoruar, po ti s'mund ta mosim. Ta mbaroj argumentin, unë kam bërë edhe projekt të jap edhe argumentin. Është shumë e thjeshtë për të monitoruar autobusin urban. Po ne jemi një monitorim, një dhënë që ti ke monitoruar. Nuk Të mbaroj argumentin, lutem. Është shumë e thjeshtë për të mbajtur monitorimin. Bashkia po të doje bën, unë kam dërguar një projekt, nuk e di nëse ekziston apo jo, e kam dërguar nga viti 2013. Është shumë e thjeshtë. Vendosi çdo autobusi GPS dhe nuk ke nevojë çosh me qindra policë rrugëve. Është shumë e thjeshtë, më shumë e thjeshtë. Bëhet për këto motorat që marrin me qeraj, vendosin një GPS dhe të gjejnë ku je. Në qoftë se ti i ikën apo ti atje. Na flecin Londër tani. Si jo, të lutem, jo, është projekt. Po kjo është instaluar. Shikoni rubrikën e lajmeve sot. Vet kamerat e mbaroj të lutem. Ora newsit kanë monitoruar gjithë në GPS atë. Atë mbaroj të lutem. Ja, atë mbaroj. Keni ke lajmin e sot? E kemi GPS të gjithë autobuzët. Dhe secila linjë ka X autobuz dhe qytetarët e dinë se sa autobuz janë në udhtim dhe sa nuk janë në udhtim. Dhe se sa karburant, në qoftë se ishte problemi që e kanë shumë të vështirë sepse abuzohet me karburantin, në qoftë se ti i mban në monitorim të gjitha me GPS autobuzet që janë shërbim publik dhe nuk kanë një problem se janë të monitoruar, se këta duhet të vendosin edhe makinave private, po jo më atyre që janë shërbime publike, ti kontrollon shpejtësinë, stacionet, çdo gjë e kontrollon në mënyrë të detajuar me një projekt minimal dhe me një kosto të përballueshme qoftë nga bashkia, qoftë nga kompanitë të cilat ofrojnë këtë shërbim. Pra një zgjidhje ka.
Edhe në qovë se duan të ulin, të heqin akcizën, e kanë shumë të thjeshtë, sepse në qovë se ti ke 10 autobus që levizin, në qytet. Po hoqën pra një fare, jo, hoqën jo, vidhështë. Jo, ta mbaroj lutëm argumentin, pasaj le të thonë çfarë duan, se këta gjithmonë gjejnë ato rrugët më të vështira për të ecur. Është shumë e thjeshtë. Ti ke 10 autobus, sa shpenzon një autobus, kaq bën, po themi pjesën e subvencionit, ose heqjen e atyre taksave, dhe është shumë më i thjeshtë problemi për të zgjidhur. Problemi qëndron këtu, që qoftë bashkia, qoftë këshilli bashkiak, shkëngjin rrugët më të vështira dhe rrugët që u çojnë kostë qytetarëve. Dhe ky është problemi në këtë vend. Jo vetëm në këtë shërbime, por në të gjitha shërbimet e tjera. Domthonë, i shtojnë kostot duke futur kompani të cilat janë pa lidhje në treg, përfitojnë, abuzojnë etj etj. Okay. Sa për çështjen e monitorimit dhe të këtyre, unë kam ndjekur me shumë vëmendje dhe jam këtu dhe them që shërbimi urban është përgjegjësuar që nga dhjetori deri sot. Sot ndoshta kanë hedhur të njëjtat autobus që kanë patur, por në kontratat që ka kompanitë me Bashkinë e Tiranës e kanë të shënuar sa autobuza kanë, sa autobuza duhet të jenë në lëvizje, si i kanë itineraret, si i kanë oraret, dhe okay, këto i kanë detyrim për t'i respektuar. Dhe nuk është shkencë kjo që po ndodh sot. Ja, mbas të emisionin, ju më dërgoni gazetarët e juaj në një nga pikat e linjës kombinatit në studio, të merrni sa autobuza kanë qenë në punë datën në muajin dhjetor, sa autobuza kanë qenë në punë në muajin janar dhe sa autobuza kanë qenë në punë sot. Qose numri nuk është i njëjtë, atëherë po, sfida hapur. Tuku jemi live. Okej, mirë. Shkojmë publicitet dhe kthehemi një herë në pjesën e dytë, qëndroni me ne. Jemi këtu sërish në pjesën e dytë. Shijaku, sa duhet pra investimi ju që keni këtë linjë të transportit? Sa ju duhet për të mbijetuar ose për të dhënë këto kushte apo për të respektuar këto 10 pika që ka vendosë bashkia, që të keni autobus, komod, të jenë të gjitha kushtet brënda? Sa keni investuar ju, vitë në fundë? Pa tjetër. Investimet dhe tjenë jam blera shumë të mëdhanë që se të bëtë renovimi totali flotës një. Që se të kërkohet implementimi i biletës elektronike që është një detyrim sot. Jemi vetëm qytet në Europë që kemi akoma biletat me fatorinë të kohës së verit. 2. Qose do të ulet frekuenca, do të kemi patjetër një rimbursim të çmimit ose një rritje të tillë. Pra duhet. Okej. Okay. Zonja Bushka, se po më thoni pak më parë. Në fakt ka një problematikë që ndoshta ndoshta zotria i shoqatës transporti urban e di, por nuk e di nëse panelistët e tjerë e din. Në fakt deri në shkurt të vitit që kaloi, detyrën e përcaktimit të tarifës së transportit urban qytetas e ka pasur Këshilli i Ministrave. Ndërkohë, mbas asaj periudhe, i është kaluar këshillave bashkiak. Në fakt, të gjithë operatorët që operojnë Bashkinë e Tiranës nuk e kishin këtë çmim të përcaktuar, pra Këshilli bashkiak i vjetër nuk e ka pas miratuar këtë tarifë dhe në një farë mënyrë tarifa që aplikohej ishte për inerci ajo që aplikohej më përpara, sepse sipas kuadrit të ri ligjor duhej miratuar një tarifë re. Pra, diskutimi e 6 vjeçar i pambyllur dhe i pasgjidhur asnjëherë ishte edhe pjesë e aktualitetit për të ndodhur. Dhe me rastin e diskutimit të negocimit të këtij çmimi, me shoqatën e operatorëve apo me operatorët si në Bashkinë e Tiranës, nuk ishte thjesht vetëm një emergjencë sepse kështu kërku nga operatorët, por sepse vinte edhe si një nevojë e rregullimit të këtij shërbimi nëpërmjet detyrimeve që përcaktonte një kuadër ligjor në fuqi. Pra ishin në një farë mënyre shërbimi i transportit në Tiranë ishte pa çmim. Ishte me çmimin e vjetër. Jo, ishte pa çmim, ishte pa çmim. Ishte detyrimi i Këshillit Bashkiak kaluar pra kishte problem. Dhe këtë problem e zgjidhi kryetari i bashkisë duke ja lënë të gjithin në kurisë qytetarët. Pra, problemi që ne kemi është pse ngarkesën ta mbajë qytetari. Atëherë duhet kuptuar që ne nuk kemi kundra biznesit, nuk është zgjidhje kjo. Kjo nuk quhet zgjidhje, por ky është problemi që skuptoni ju. Ju quani zgjidhje një gjë që është zgjidhje. Po cila është zgjidhje? E kemi parashtruar disa herë. Të gjitha mënyrat për të mbërritur te ministri Gozotria, se duhet kuptuar se ne jemi kundra kërkesave të biznesit. E kuptojnë biznesin, por nuk është zgjidhja të shkosh te qytetari dhe ta zhvasësh. Unë para se të gjobisësh, duhet kuptoj interesin e qytetarëve. Pra interesi qytetarëve që ju ofroni është interesi qytetarëve. Akcizës së naftës, kur ajo akcizë nafte, qytetari... sipas ekspertëve të financave, ish ministrit Bode dhe ministri Cani është e pamundur për shumë arsye, nuk mund të jetë një zgjidhje rentabël. Atëherë, indeksimi është real, mo është i vërtet, nuk po luan njerëj, nuk po manipulon njerëj. Është detyrim ligjor, nuk është vlera as ashtu real. Ne mo i vlerën, unë nuk jam ekspertë të vlerës vlerën, të mbajnë përgjegjësi ata që llogarisin vlerën. Po mos fal llogarim. Mos fal llogarim. Si përfaqësuese atyre që kanë zgjedhur. Tani ç'manipulim?
Kjo pra është e vërteta e pastër. A mendon, kjo është a mendon që rritja e çmimit dekurajon? A dekurajon udhëtarët të përdorin shërbimin urban? Rritja e çmimit? Rritja e çmimit? Po. Unë nuk mendoj që e dekurajon, në qoftë se qytetarët do të kenë shërbim më të mirë, autobus që i kanë në, me orare të sakta, të pastër, të kondicionuar me shërbimin e dukur. Më vjen shumë mirë që mendon. Shikoj, më fal zyrtar. Sot kam komunikuar me leadershipin e Trinjve të Tiranës, të cilët kanë problemin e abonesë studentëve. Ajo nuk ka ndryshuar. Unë kam takuar disa herë, siç u thash, vi nga shoqëria civile, i njoh vet, i kam kuptuar kam mbetur. Dhe në qytetin studenti janë shitur vetëm 150 abonë. E di dhe ma than problemin. Do ky është një problem i cili duhet të gjej zgjidhje një orë më parë. Ne si këshilltar të Partisë Socialiste. E di se janë 15.000 studentë të cilët duhet përdorin abonë. Dhe përdojnë vetëm 150. Po mirë pra ta them problemin se po më djek mua për ata. Po e ngreju këtë problem, jo ju që jeni shoqëri civile që duhet ta ngrihni. I kam të listuar të gjitha ato abonë. Ta kishin ngritur ditën kur u mor vendimi, ditën kur u mor vendimi, asnjë nga këshilltarët socialist nuk foli për të mbrojtur qytetarët. Dhe tani ju e dilni studio me studio për çfarë të bëni për të bindur qytetarët që ju jeni më tyra. Mbasi vendimi është marr. Në komisionet përkatëse kur na erdhi çështja për diskutim, kemi ngulur këmbë, këshilltarët e Partisë Socialiste, këshilltarët e Lëvizjes Socialiste për integrim. Po mos ngre kartonin, moj zonj, s'ka nevojë të ngulësh këmbë. Mos ngre kartonin dhe mbroj qytetarët. Tani duhet të ndryshojmë. Leila, a mund të më lësh të mbaroj këtë shpjegim? Po jo pra sepse është gjatë, është kaq gjatë ky justifikim. Pra, abonet e studentëve në atë mbledhje që ju thonë që ngritëm kartonin, këm ngulëm ne, ashtu siç është propozimi që të mos ndryshohesh, ende nuk janë ndryshuar. Kemi një muaj që merremi me trinjtë të Tiranës, të cilët na kanë ngritur shumë shqetësime. Një nga këto është që sorrollatemi për të blerë këtë abonen, sepse u kërkohen vërtetimet mezi i marrin. Është ngritur në Bashkinë e Tiranës një skuadër që po merret pikërisht me lehtësimin e studentëve që ajo abone 6000 lekë siç është përcaktuar. Po të ishte marrë një muaj. Të ishte marrë një muaj. Ishte marrë një muaj, i ke kriju problem aty re. Ke kaluar te një tas të dosh të jetë një letra me vlerë. Zoti Çia, Zoti Çia, për rritje çmimit të biletës, ai dekurajon qytetarët për tipun? Nuk i dekurajon. Sot dhe mund të japshi vetë sot. Është njëti fluks. Po sepse ata janë njerëz hallexhi zyrkon. Ama edhe sot ka pasur probleme. Për shembull, më fal, ka pasur probleme si. Ka pasur probleme, un kam marrë sot telefonata nga qytetarë të ndryshëm, edhe kjo ka të bëjë në fakt edhe me edukimin e stafeve të autobusëve, që njerëz invalid janë zbritur nga autobusi sepse nuk kanë pasur me vete librezën e invaliditetit. Ata duhet ta dinë këtë gjë sepse jo të gjithë qytetarët janë ndërgjeshëm për drejtat e tyre. Duhet vënë shënim në autobusa, siç është një nga masat që kanë nxjerrë dje Bashkia e Tiranës, që për ata persona që përfitojnë reduktim ose përjashtim nga tarifa, duhet ta kenë të shënuar në autobus se si mund ta përfitojnë këtë të drejtë. Okej, okay, zoti Shija, tani. Ky është një shqetësim që më ngrit dhe Partia Demokratike e ka çuar në gjykat në rast se pezullohet pra vendimi i Këshillit Bashkiak, ç'a do të bën ju si transport? Në rast të pezullimit të vendimit, për rritjen, po, për rritjen e çmimit. Në rast se këtimi do kthehet përsëri në 30 lekë, garantoj të pak të flas në emrin tim personal, që operatori linjës komunale këtu studio, mund të dorëzoj licencën. Do dorëzosh pavarësisht investimit që ke kryer. Pavarësisht. Më mirë të thotë tu stop humbjes këtu, sa të vazhdojmë përsëri humbet deri në sa të mbaroj lufta politike midis krahut majtë krahut djathtë. Ne nuk kemi top futbolli që topi shkojë nga një raport e PD-s dhe kaporta tjetër e PS-s. Pra për ju është e pamundur që të vijohet, domethënë në rast se vendimi i gjykatës do jetë për të kthyer çmimin në 30 lekë, ju garantoj këtu live në televizorin Ora News që në linja komunale të studios ne do të dorëzojmë licencë. Ju keni dhe i kërkes tjetër. Pra, ju keni thënë që ne nuk duam 40, po duam 70. A janë gati shqiptarët të paguajnë 70 lekë, zoti Shijaku, për të lëvizur me urban brenda qytetit? Atëherë, Nertil, do të kuptoj një gjë. Para 8 vitesh, një kafe që ne e piqim gjithë në barato lokalet e bllokut ka qenë 30 deri 40 lekë, dhe sot është 80 deri 100 lekë. Që çdo gjë është indeksuar, është indeksuar dritat, është indeksuar ujdi, është rritur buka, është rritur rroga bazë, rroga minimale, janë rritur taksat, gjithçka është rritur në shërbimin urban. Një sekond lutem, një sekond lutem. Kemi linjat që janë në vendet që janë komshit në ne, Maqedonia, Malizi, Kosova, ku shpi vjetët 70 lek, edhe pse roga mesatare minimale është më e ullët se roga mesatare e Shqipërisë. Pse në këto vëndë që janë ndërmarje shtetërore të managjuara nga vetë shteti Maqedonës, Kosovës, apo i Malizi, pse këto ndërmarje shtetërore nuk pas kanë mundësi financiare të rinë në trek me 30 lek ose 20 lek, po kanë 70 lek qëmimin. A mund me shpikur në këtë pjesë?
se ka ngelur kjo pjesa në Shqipëri, ka ngelur sepse gjithmonë ka qenë top futbolli. Ka qenë kosto politike që mund të merret nga njëra anë nga ana tjetër. Kur PS-ja ka qenë opozit, sulmon te PD për të marrë kreditë politike, sot që PD-ja është opozit, sulmon PS-n për të marrë kreditë politike. Dhe ne jemi pjesë e kësaj loje politike midis dy krave dhe asgjë nuk ecën. Doli mendoni për këtë qytetar, për këtë qytetar që ka votuar. Hata që jemi zgjidhe, që kishë bimur ban tecë përpara, të perfeksionohet. Të rinovojnë flota, të implementohet sistemi, por nuk mund të bëjnë asë shumën 30 lek dhe asë shumën 20 lek. Përveç përmirësimit që përkërkohet të shërbimit të transportit, si pas planit të masave të pareqitur nga Bashkia e Tiranës, grupi këshilltarëve socialist, për dhe televizis socialiste për integrim, kemi kërkuar informacion nga administrata e Bashkisë Tiranë sa i takon sistemi të monitorimit elektronik të fluksit të pasagjerve dhe bileton elektronike. Çfarë ndodh me këtë plan? Ndodh që monitorimi të ardhurave nga operatorët publik është më i qartë, edhe plan bizneset, edhe realisht se sa është kosto dhe sa del fitimi dhe sa i përballueshëm është ky shërbim, rezulton më qartë nga gjithë ky sistem. Nga administrata e Bashkisë Tiranës na është sqaruar se ky është një plan afatmesëm i bashkisë dhe në konferencën që ka pas bashkia para disa ditësh, Tirana Smart City. Urdhëroni shikoni live në monitor. Shikoni live në monitor kishit të gjithë GPS-ët. Është parashikuar pikërisht ky si një ndër projektet prioritare të bashkisë. Pikërisht sistemi elektronik i monitorimit të transportit urban në shërbim, në frekuenca, në shpërndarje biletash dhe në të ardhurash. Kjo dha përmirësoj ndjeshëm. Le të shpresojmë që sa herë që këta kanë një ide të mirë, ne të gjithë duam që të jetojmë në një qytet më të mirë, por në menaxhim ne gjithmonë i vendosim këto në një ekuilibër, në një peshore dhe kuptojmë që sa na kushton të jetojmë më mirë apo të ndërmarrim një projekt që është pak më i mirë se sa ai ku jetojmë. Dhe a janë të përdispozuar qytetarët që të paguajnë për këtë shërbim ekstra. Le të shpresojmë që kur të vendosin biletat elektronike, të mos e rrisin çmimin prapë, sepse sa herë që sjellin një risi, kanë mendjen se si të paguajnë më shumë. Më shumë çdo gjë ka një kost për fundin e plotit të kostit. Mirë, ja 10 vjet që e monitoroj këtë sistem. Okej, të vazhdojë edhe se doli të biletat elektronike dhe jemi aty. Të paktën ato informacione që un kam marr jo në rrugë zyrtare, se zyrtarisht gjërat janë shumë problem. Kostoja e biletës elektronike varion nga 20 deri në 30 lek. Vetëm printimi, instalimi sistemi dhe operimi i këtij sistemi kushton nga 20 në 30 lek. Kështu ka qenë projekti që ka qenë te ministria dhe ky diskutim është bërë 2 vjet më përpara. Nëse ka ndryshuar diçka gjatë këtyre 2 vjetëve dhe unë nuk jam në dieni, është tjetër gjë. Por në kohën që ka dalë sistemi i biletës elektronike, si kosto thonin që ishte 20 në 30 lek. Do të thonë, do të thonë në pjesë detajet, pjesa po dohet shumë më shumë. Nëse implementohet ajo i shkon automatikisht biletat shtetit. Ajo që dua të them nga pikpamja e menaxhimit publik është që mund të ketë shumë mundet që të ketë shumë projekte interesante dhe të bukura, por një individ i cili është votuar politikisht nuk mund të sillet vetëm si menaxher në qytet. Që do të thotë, gjëja që ai konsideron e para është impakti që ka te qytetarët. Unë i lutem gjithë gazetarëve kudo që janë, a ka mundësi të hypin sot në autobus dhe nesër dhe të pyesin brenda autobusëve se sa njerëz të lumtur ka në autobus, meqense është rrit çmimi i biletës. Janë të lumtur, janë të lumtur. Po shumë e rëndësishme kjo politikisht, sepse ai zotria ka ardhur si politikan në krye të qytetit. Dhe ata votues nuk prisnin që ai të rriste çmimin e biletës. E kupton se sa njerëz të zhgënjur kemi sot nga politika? Ju keni thënë në një deklaratë që në rast se PD-ja vjen në pushtet, do shkoj prapë 30 lek. Po. Deklaratë politike, është pa mundur. Do e bëni vërtet? Është pa mundur. Po. Po ka mekanizma, ne ato shpjegojmë çdo ditë që ka mekanizma. Pra ju do gjeni mekanizma pa e dëmtuar biznesin. Pa e dëmtuar biznesin. Ne nuk jemi kundra biznesit. Kjo Partia Demokratike është një parti pro biznesit dhe kupton problemin e zotrisë. Por çështja është, cila është zgjidhja? Një zgjidhje që e paguajnë qytetarët apo një zgjidhje që e pjesëtojmë? 4 vjet ishin në pushtet dhe nuk e pjesëtojmë. 4 vjet nuk i dha zgjidhje për 4 vite. Po ama qytetarët ata nuk i kanë ndryshuar biznesin. Se zgjidhja është dëmtuar biznesin. Ti po thua që zgjidhja atëherë i vazhdojmë me këtë shërbim që kemi. Nëse ju do ishit dëmtuar, ju do ishit në falimentim. Ta tha Zirkoni. Në falimentim jemi të tërë. Do kishe shkuar në falimentim me kohë. Atë do kuptoni gjë që to janë grupe. Ai gjë që shkon këtu me argument. To janë grupe, shkoni merrni bilancet tona në përtatime. Shikoni, bilancet tona në përtatime. Mo po unë e një biznesin, një biznesin si të logaria. Të ndajmë të diçka, të ndajmë të diçka tjetër. Zonja Bushka, ne kemi tani stacioni i autobusëve që vin nga rrethave tani ka shkuar te dogana. Është gjë e mirë, ul ndotje në Tiranë, okay. Tani me rritjen e çmimit të biletës, një qytetar që vjen nga Fieri Zbret atje do paguaj tani për të shkuar te Komuna e Parisit për të kryer shërbimet e tij, do paguaj 40 lekë dhe 40 lekë po të jetë një person, i thon 80 lekë do paguaj nga kjo, pa llogaritur pastaj edhe pjesën tjetër.
pra kemi e larguam. Vjen nga Durrësi, po 6300 ket bilet. Dhe i bën më lir bën nga Durrësi se sa. Po 6300 paguan. Po gjë se qytetarin do zhvasin këta, atë duan do paguajnë më shumë qytetarët. Do paguajnë më shumë qytetarët, do paguajnë. Do paguajnë qytetarët, patjetër. Dhe këtu po prandaj më bën një kartë që marrin zhvasin qytetarin, patjetër. Tani mos ta kalojmë. Reila, po filozofi më duhet. Atëherë sipas Reilës duhet që ta linim shërbimin siç ishte, siç e kishte Basha 4 vjet, mos ta zgjidhnim kurrë, vazhdonim kështu si jemi. Ne vitet që kemi bërë shërbimin. Po na thoni që juve kujdeseni për qytetarët, ne nuk kujdesemi për qytetarët. Po të marrim një llogari tjetër. Po duam bëjmë një zgjidhje afat gjatë. Tani abonea nga 12 abonea ka shkuar 16. Po një zgjidhje afat gjatë me Klotilda me xhepin e qytetarit se nuk e paguan dot moj. Zonjë dashur, nuk e paguan dot. Indeksim të të gjitha çmimeve nga 2008, a më thuaj një gjë që erdhi Erioni në indeksim në shtoj në 2008 dhe e paguar sot në indeksim. Okej, nuk e kemi. Po ti sekretari e përmendsh, mos ta përmendim me ne. Kjo është çështje, kjo është njëri publik. Vizioni, po ta kishim studio dakord. Nuk e sham. Jo, jo, rregull, rregull, që mos të. Çdo kush ka drejtën e fjalës, vetëm flasim me radh. Çdo kush, kjo është çështje e një vizioni menaxherial. Okej? Është votuar nga qytetarët e Tiranës, ka pas prioritet në fushatën e vet, dhe ai dhe ne si qytetar, se dhe ne kemi bërë fushatën tonë për mirësimin e shërbimit të transportit. Të gjitha zgjidhjet që po na japin janë zgjidhje që kanë rënë poshtë nga vetë qeveritë e tyre. Të gjithë situatën që kemi trashëguar sot, kemi rreth më pak se 5 muaj që jemi në menaxhimin e Bashkisë së Tiranës si forcë politike apo si aleancë, dhe kemi të njëjtat probleme të trashëguara prej tyre që spatën asnjëherë zgjidhje. Po përpiqemi të zgjidhim sot me atë zgjidhje që është më oportune, më e pranuara me më pak kosto për qytetarët. Po nuk është zgjidhje, më është krijimi i një problemi të ri në xhepin e qytetarit. Mos është zgjidhje kështu, po lëreni siç ishte, më mirë lëreni siç ishte në mënyrë që qytetarëve t'i themi ja, ne ju duam, juve këta ju duan, sepse po urisin çmimin. Atëherë kalem se që kishit ju, zgjidhja që na that, akciz naft apo subvencion, po nga ministri qeverisë tuaj është kundërshtuar, po nga ekonomistët sot kundërshtohet, nuk ka rentabilitet, është shkak për abuzime. Kjo është zgjidhja me kusht që të përmirësohet shërbimi, të shkojmë drejt atij standardi që kërkojmë dhe mos të jemi si në epokën e gurit me shërbimin e transportit, një shtet në mes të Ballkanit, një shtet që i kemi të gjitha mundësitë dhe kërkojmë vetëm një menaxhim më të mirë të këtij shërbimi, siç po ndodh realisht. Po. Jo, ishte shumë e qartë. Domethënë, do e paguajnë qytetarët e ku është problemi këtu, jemi mësuar me këtë. Problemi qëndron dhe bëhet shumë i rëndë për qytetarët kur kostot shtohen dhe shtohen në zinxhir. Pra, nëse shtohet 10 lekë këtu, 10 lekë andej, 10 lekë andej, qytetarit nuk i rritet paga. 10 lekë këtu, 10 lekë andej, 10 lekë andej. Pra, nëse është indeksuar çmimi i biletës, po themi, të lutem. Qumshti para 3 vjetësh ishte 2000 lekë dhe shkoi 2200. U ngritë gjë të thuash pse u indeksua ky çmim, po nuk u ngritë pra. Sigurisht. Po ke shumë problem. Ke shumë gabim, mund të faktoj. U ngritë të faktoj të gjithë problemet që janë rritur. Pa ndalë të bëni analizën tuaj. Ore kemi dalë kemi fol. Kemi dalë dhe kemi fol. U ngritë ari. Pse? Domethënë, domethënë do këtu po thoni që bëni transparencë, juve prap juve do ju bëni. Është rritur uji, është rritur qumshti nga 2200. Po. Është rritur dhe vaji, është rritur dhe veza, gradualisht, ë? Tani gjithë a janë rritur? A janë rritur? Po sigurisht që kanë bërë. Po një kilogram e 200. Po të cilë vjetra. Në qofse do që të tregoj maratonën e protestave sot e gjë. Po të protestuar dhe jo, shumë faleminderit, nuk e dua. Në këtë situatë nuk e dua të ndodhem dashur. Po bësh politikan, mos bësh këtë tjetër. O zotri, un po them nuk po bëj politikan, nuk po afrohem në tema të kjo. Në qofse janë shtuar të gjitha çmimet, sepse kështu a janë shtuar pagat e qytetarëve? A është rritur punësimi më? A kanë njerëzit më shumë lekë për t'i paguar këto gjëra që po rriten? A ku po shkojnë? Dhe e kuptoni se ku qëndron problemi këtu? Që po rriten çmimet të gjitha, duke marrë ato që thoni ju, ndërkohë që pagat e qytetarëve nuk rriten. As punësimi nuk shtohet. Pra nëse ka pasur 3 veta në punë, dje ka 2, se ka hequr një. Se ashtu janë kanë shkuar gjëra. Dhe qytetarët janë më të varfër. A kanë mundësi, a kanë mundësi këta qytetarët? Këtë po më thua. Po nuk po them këtë pra. Kur u indeksua qumshti, u indeksua dhe paga, u rritë dhe paga. Po marim 8 vjetë me qënë të ekinë mërë. Qo pra është si funksionon, unë se jam ekspert e ekonomie. Janë rritu të gjitha shmime. Po si qytetare, këtë janë rritu të gjitha kostot. Pagat dhe punësimi qytetarve nuk është rritur. Ku po shkojmë? Një, kjo është teme gjera. Ajo që duhet diskutuar dhe i duhet vënd shumë vëmëndje është mënyra se si arsyetohet nga njerëzit që e përfaqësojnë shërbimin publik. Ne nuk flasim në menaxhimin publik sikur flasim në biznes, që do të thotë që meqense u rrit qumshi,
të rrisim edhe kostën e shërbimit publik. Sepse shërbimi publik në vetë vete konsideron publikun, pra nuk arsyeton do të egërsisht si biznes. Ajo që shohim ne sot në Bashkinë e Tiranës është një frym totalisht manageriale dhe e biznesit, për të cilën unë nuk jam kundra, por ajo nuk mund të jetë në administrimin publik, sepse në administrimin publik ti konsideron gjithashtu dhe qytetarin. Pra, arsyetimi që përdorë zonja Bushka, u rrit qumshi, hajde rrisim biletën, nuk ka kuptim, sepse një nga prioritetet tona është të jemi pikërisht të ndjeshëm. Dhe ajo që ne nuk shohim, është këtë nuk shohim ne, ndjeshmërin e atyre që nga drejtojnë, kërbaç, rrit çmimin e biletës, rrit çmimin e naftës, vë një taks këtu, vë një taks atje, rrit parkimesh, e di ku parkojmë ne sot, parkojmë në Unaz për të shkuar në qendër. Pse? Sepse gjithçka që këta kanë manipuluar e ka çuar situatën që mos ketë vend parkim, as me pagesë, as pa pagesë, është një katraur. Pse? Sepse në qëllim është që të merren para nga qytetarët. Unë e kuptoj zotrin, e kuptoj edhe zonjën Bushka, sepse nga ana e tyre rrin 6 milion euro, prandaj ata fillojnë të mbrojnë, kurse nga ana jon ka nikur 6 milion euro. Nuk e kuptojnë dot, dhe prandaj ndahemi. Ne Prela, gjatë ato çia, a vërtet e ke këtë që thua? Dhe tani seriozisht e ke kanë deklaruar. Ta bëj tash u konvertu në euro. Çështja është që 6 milionë euro. Nga po dohet 6 milionë dollarë. Kjo është kategori njerëzish. Kjo është kategoria më e ndjeshme e njerëzve. Njerëzit që hypin autobus janë ata që nuk kanë makina, të cilët janë hallexhin dhe mund të ndihen të përfaqësuar nga zirkoni dhe mënyra se si flet zirkoni, po e kanë aq të zënë trurin me një mihale sa e kanë të pamundur të reagojnë. Vetëm një çështje të tilla ka ndodhur në të gjithë botën dhe ka pat bojkot konsumator se ky është një vendim arbitrar i menaxhimit publik, a mundet qytetari që të ketë një zgjidhje përballë kësaj? Po, mund të ketë. Ka njohur bota bojkotin publik, që fillon me 5 njerëz dhe mbaron me 5 milionë me miliona njerëz të tjerë, të cilët nuk i hypin fare autobusit, por e simpatizojnë atë individin i cili është kundra. Okej, zonja Bushka. Këtij vendimi arbitral. Meqoftë se, sepse unë e kuptoj, Rila po përpiqet ta bëj administratën e Bashkisë Tiranës një administratë e cila po think business, po mendon si biznes. Po të ishte kështu, nuk do të shkonim tek indeksimi i biletës, pra do të gjenim këtë zgjidhje e cila është e vërtetë dhe është realisht ajo që ka ndodhur. Por do të shkonim tek rritja e çmimit të biletës, pra nëse do të ishte biznes, rritja e prurës, ashtu si mendon ti. Por indeksimi është atëherë bie që është një term planuar 700 lekë çmimin e biletës. Moj, po nuk kishim marrë konsumatori më indeksuar, më indeksuar në biznes Bashkia e Tiranës, por nuk është e vërtetë. Edhe këtë mendoni se mund ta bëni se gjithmonë po i kthej përgjigje Reilës për konceptin e gabuar që ka për mënyrën e menaxhimit si shëndari më indeksuar. Ksuar bileta, qytetari thot murit, po ishte kështu si e koncepton zonja Reila, do kishin pranuar çmimin e rritjes së biletës të propozuar nga shoqata e operatorëve. Ne ke pranuar, pra, ne ke pranuar. E keni gabim mënyrën se si e konceptoni këtë lloj menaxhimi. E para dhe e dyta, çfarë dua unë të them që është shumë e rëndësishme. Nuk është se kjo gjë doli kështu me një herë, okay? Bashkia e Tiranës në këto 6 muaj është marrë me këtë problem. Pra, e ka prioritet vetin. Se sot është emergjenta atëherë, kjo doli me një herë, se sot është emergjenta nga 3 vjet. Ka 6 muaj që merret dhe po mbart mbi supe 6 vjet jo zgjidhje që nuk i dhat ju. Dhe sot për përbaltet kjo Bashki Tirani që po gjen një zgjidhje në shërbim qytetarit për një shërbim më të mirë. Po të njëjtën gjë bëri me çmimin e parkimit. Dorë që ju nuk keni bërë asgjë të përbaltni këtë. Ne nuk jemi këtu për të shar apo për të ofenduar apo për të lëvduar njëri tjetrin. Kjo është për të thënë që zgjidhja më e mirë e gjykuar, jo vetëm nga administrata dhe jo vetëm e mbështetur nga nisi këshilltar, por dhe nga institucione prestigjioze, si pas të dhënave që kanë paraqitur si shtash e BRD dhe Agencia për Zhvillimin e ndërkombëtar të qeverisë japoneze, i kanë nxjerrë të dhënat e sakta në dritë të diellit. Bëhet një pyetje tjetër zonja Bushka. Pra nuk është për një gjë e pamenduar, e pa analizuar. Vitin tjetër, do rrisni prapë çmimin e biletës? Pra do votoni në çmimin e biletës? Ne kemi pyetur për këtë çështje, ne si këshilltarë dhe të Partisë Socialiste dhe Televizisë Socialiste për Integrim gjatë komisionit në mbledhjen për kasën që u zhvilluar për këtë çështje, përveç se kërkuam që për studentët mos kishim rritje, kërkuam që të fragmentarizohej edhe bileta duke u bërë elektronike me stacionet caktuara apo me orare, dhe tham, nëse ky indeksim çmimin ndodh sot, nëse këto që ne kërkojmë realizohen me çmim më shumë apo me këtë çmim që po flasim, nga administrata e bashkisë na thon qartësisht nuk ka më rritje dhe indeksim të këtij çmimi, sepse po bëhet sot indeksimi i çmimit. Okej, zoti Shiaku. Siç e kanë deklaruar, nuk ka rritje. Do të jetë indeksimi i çmimit 2017 zonjë. Pra nuk do rritet thon ju.
Ne keni bërë marrëveshje me bashkinë. Nuk kemi kohë, ne jemi në negociata me politikën e bashkisë. Jeni prapë për rritjen e çmimit. E vetmja hendek që ne kemi stopuar negociatën me bashkinë këto momente, është ligji i ri për Tiranën e Madhe, të shërbimit urban, ku linja do zgjatohet dhe do të ndryshojnë. Pra ju kërkoni ndoshta edhe mbas 3 muaj kërkoni prapë rritje çmimi apo ndoshta mbas 2 vite. Rritja nuk është kryer më, rritja çmimi është bërë ai indeksim që do të bëhet çdo vit. Dhe për këtë zonë në vitin 2017, nëse do ketë inflacion, ky vend do ketë rritje çmimi përsëri. Sepse do të vetë një kulturë politike. Si shrisin çdo lloj takse në fund viti për vitin pasardhës, në varësi të inflacionit do drejtë të futen në biletash më të mbar. Teorikisht, më fal, teorikisht në llogaritjet e bëra i bie që inflacioni për 8 vjet ka qenë 17%. Dhe që të shkoj 33% duhen edhe 8 vjet tjera, kështu që indeksim nuk do kemi, e kemi paguar në avans këtë. Këtë llogaritmi ju tani, aty ka ekspert që mbajnë përgjegjësi për ato që vlerat që kanë zier. Matematikisht, për kë, për ty? Të them dy fjalë për çështjen e mbledhjes, mirë vetëm të shkurt që ekspertët janë që do të them se mos e dorëzohet 70%. Unë si qytetar jam i zgënjur absolutisht nga Këshilli Bashkiak. Dhe jo vetëm nga majoranca e cila kaloi votimin, po edhe nga opozita. Unë jam njoftuar, ose jo jam njoftuar, po e kam ndjekur live në televizion, ditën e fundit, kur është dhënë lajmi se çmimi do rritet, apo do indeksohet, si që i vjen më mbart i thot, atyre që e kaluan. Është e turpshme që qytetarët të njoftohen një ditë për para, për një ngjarje e cila do të pasoj të paktën, ku dëgjon, vitet të tërat, paktën 4 vjetë sa është mandati i kryetarit bashkisë, të njoftohen një ditë për para. Kjo duhet konsultuar me qytetarët, duhet konsultuar me shoqërinë civile, duhet konsultuar me biznesin, me ministrit, me tavolinat përbashkëta dhe pastaj në qoftë se nuk do kishte një zgjidhje, hajtë se po indeksojmë dhe po shtojmë 10 lekë. Është e turpshme që qytetarët mos njoftohen për vendimet e Këshillit Bashkiak që kalojnë dhe ne njihemi vetëm atë ditë që ndodh Këshilli Bashkiak se do kaloj një koncesion, do ketë një rritje çmimi me bilete apo çfarë do tjetër. Po procedurë për emergjencat, për futjen në rend emergjencë nuk ka dhe qytetarët duhet të njoftohen dhe duhet marrë vendimi i tyre. Në qoftë se Bashkia e Tiranës do kishte njoftuar qytetarët, reagimi do ishte tjetër dhe pastaj Këshilli Bashkiak ne do vazhdojmë reagimin. Absolutisht ne do vazhdojmë reagimin me protesta dhe me ka procedurale për konsultime publike për shumë çështje të Bashkisë Tiranës, ku problemi i shërbimit të transportit është prioritet për gjithë tonë. Rregulloni shërbimin e transportit urban se nuk ja dalim dot. Nuk është rrisni çmimin, ka thënë rregulloni shërbimin. Do kemi thënë, po sa diskutime janë bërë dhe sa procedurale ka. Do kemi urban që nuk do shkypen më njerëzit si sardele nëpër autobuza. Atë që kuptoni, ju kërkoni vetëm nga ne operatorët. Do të kërkoni edhe nga bashkia. Sot që ne vonohemi në linjat urbane. Në rrugë janë linjat rreth qytetëse të dhëna nga Bashkia Zonjës dhe nga Bashkia Zonjës. Të linja rregjete që janë dhënë për kryetarin e komunës si mbi 10 vota, për kryetarin e zonës, për deputetin e zonës, të linja rreth qytetëse, që vendojnë totalisht trafikun, që vinë ato autobusë të vjetër, do të dihiqin rreth parë. Pastaj do kërkonin këne shpejtësi okay. Veprimi. Mirë, zonja Bushka, ju po inspektoni, pra bashkia, keni një kemi zonën e Yzberishtit. Janë ca autobus që po të shkonin në një ditë, do vini duart në kokë. Do i rrugulloni dhe ato? Di, është një çështje që shumë qytetarë të Yzberishtit na kanë ngritur. Ka dhe zona të tjera që s'po i përmend këtu. Ka disa zona, nuk është vetëm Yzberishti në fakt, dhe është një çështje që ka një grup pune pra në bashki, edhe është agjencia e mbrojtjes konsumatorit që po merret me gjitha zonat, sepse ideja është që shërbimi sipas zotimit të marrë nga Bashkia e Tiranës jepet njësoj kudo, pra jo vetëm në Tiranën e Madhe. Zona e Yzberishtit vërtet ka probleme. Okej, mirë, Rejla, po. Dua ta riftheksoj edhe një herë. Kemi një problem tjetër, që është modaliteti, përveç problemit të rritjes së çmimit të biletës. Modaliteti i mesit të natës. Ky është modeli i Zotit Veliaj. Marja e vendimeve emergjente në Këshillin Bashkiak në 12 të natës. Më kujtua një shprehje që thotë, lumi fle, armiku s'fle. Po tani do ta kthejmë lumi fle, kur e bashkiaku s'fle. Okej, kemi mbritur në fund. Faleminderit zonja Bushka, faleminderit zoti Shaku, faleminderit zonja Bozdo, faleminderit Zirkondisha. Ndajemi këtu, natën e mirë.